Pasi mori jetën të shoqes u deh me bira, dëshmia e Eduard Danajt, ajo hante lekët e mia. U zgjova në mëngjes dhe shkova në vendin në fjalë sepse e dija që ajo kalon të në orën 5:30 të mëngjesit aty. Kur e pash, kjo është një pjesë e rëfimit të Eduard Danajt, 50 vjeçarit i cili masakroi mëngjesin e ditës së enjte, të shoqen 40 vjeç në Menidi të Greqisë fqinje. Media greke ka zbardhur një pjesë të dëshmisë së vrasësit i cili ka treguar se e ka qelluar të shoqen të paktën 10 herë me thik. Pas krimit të rënd që ndodhi në mes të një kryqëzimi rrugësh, 50 vjeçari është larguar nga skena e krimit dhe fillimisht ka ndalur në një hotel. Më tutje ai është drejtuar kantierit të ndërtimit ku punonte dhe rrugës, siç raporton media vendase, ka konsumuar një sasi të madhe alkooli. I njëjtë veprim që bënte kur ishte edhe në shtëpi, thekson media greke. Pasi 50 vjeçari shpesh e dhunonte të shoqen kur ishte nën efektin e alkoolit. Kur u arrestua, Dana ishte i dehur, nuk e kuptonte se çfarë kishte ndodhur. Policia ka vënë re një ndjenjë të qartë urrëtie tek autori i krimit, asnjë shprehje të pendesës, ashtu siç edhe dallohet në dëshminë e tij para hetuesve. Kujtojmë se Enkeleida Dana e kishte denoncuar së paku 3 herë në polici 50 vjeçarin, pasi ai ushtronte vazhdimisht të dhunë fizike ndaj saj. Enkeleida Danaj ishte me origjinë nga Vlora dhe nën e dy fëmijëve, një vajzë 21 vjeçe dhe një djalë 15 vjeçë.